Mirë mbrëma studentat e kolegjit AV. Kolegjat e studentit. Mirë mbrëma shikues të nderuar të radio televizionit të Kosovës. Mirë se po takohemi edhe sonte me emisionin NATën. Faleminderit. Mirë mbrëma Jack. Mirë mbrëma, mitën me që shja e mirë, që shkallove këtu dhe të pushim. Shumë mirë. Qa është mira? Ma mirë se më s'ka shansë. Unë 2 sans kom bo, veç kom najt, buk falisht. Kom flajt, kom najt, kom hongër, kom pi, kom këshyrë shumë filma, edhe kom najt, edhe kom flajt, edhe prapë pas na flajt. Edhe kom flajt. Nuk pas ke bukur që, kjo nuk është kur farë fundjave heq. Më falë që kjo me bo mas shumë ti për veton. Kjo është me flajt. E që ka të keqe? Jo, do të njeri me gjallnu, me vy, me shiju. A ti qëfar mutit mirë këna pas? Po, shumë i mirë. Dasht me dalë. Kom dalë në balkon më re? Në balkon Prishtinës plët? Pak ma kënej. Për Kosovë? Jo. Edhe ma zi? Mis bre kom gjithë një vembre më sheft është, valojnë. është një pam, ka pak bari, shumë është mirë. Mirë. Po shpresoj, Gjek, po shpresoj që edhe shikus tanë, edhe mish tanë gjithë ju stafi, keni pas një fundjavë të mirë, po besoj që jeni relaksu edhe... Edhe une po shpresoj që jeni knajq. Se unë për veti veç të kalzova. Po besoj që edhe sonde me nëzës po pritni mu taku me neve. Që kjo ke e mirë. Ate, po misk? Ja, ornas. Jo, nuk vazhdoj bre. Për këtë javë, ishin paralemru me greva nga mësim dhënësit, po fatmirësisht, qeveria votoj për, ose vendosi për mësimdhënësit, më në fund, mësimdhënësve tanë po ju njihet kontributi i dhënë për ato vite para. Ma në fund! Dishka shumë e mirë. Që ta politikanat pa gabuhe zbohet. A din, okej, është në regull, është njerëzit gabojnë, po dyshu shumë bre po gabojnë, për të projnë të gabu. Mos hilatnave, Ma në fund, mitë këndodhe. është dashtë ma ti mua provu këllëgjë. Mire kiti Gjek, po edhe këta politikanat kanë pas mësusa. Edhe këta dikush i ka mësu. A për mërvesh, për që ta edhe këta e kam vënu, lejbe këta të politikës? Po që të mire paske, Mick. Ka njerja që lejadone, anit haneve, Pra ndaj duhet me pas kujdes, edhe duhet me ju thonë, presot, krejt mësus, pedagog, profesor që ka janë, që me mësu mirë këta nëzonsa, që në të ardhmen, kur të bohën profesora, kur të bohën, të mëdhej, me dit me vendos mirë, sidomos, posa qëresht për mësim dhanset. Keni kujdes? Keni kujdes qëfar nota për qitni, kur për qitni, edhe kujna për qitni. E mirë është me vlerësu drejt edhe njejt, pa hakmarje, pa falje. Më dhe veç vendos një drejtë, se tani nuk javnjojnë kontributin, si kur tash. Gjeka për i këthejme i kalendarit tonë historik. Hajde për herë që ka ndodhë? Sot është e hanë, 16 prill. Me 16 prill, 1964, Rolling Stones lansojnë albumin e parë, pra albumin debutus në SBA, me titullin England's Newest Hitmakers. Hitmakers atëri? A ne, kuptojnë publiku. Okej, a di që është e veçanta? E veçanta është që për 12 javë rresht, u konë në krejt top listat e Britanisë të madhe kjo album. Albumi i parë, 12 javë rresht i parë. Super. Fantazi. A din që ka ndodhë në Rusi, në vitin 1917 me 16 prill. Një revolucionar komunist kthehet në Rusi prej egzilit, edhe në atë vetë, pak ma vonë, do më thonë, është bo lideri i parë i bashkimit sovjetik, Vladimir Lenine. Komunist, lebe për tja. Po deve, që po ju kalzojmë njerëzve, pëtën, sës... Jo që po nanina, po në që ka tjetër pak ma interesant se të këta diktatorët? Në vitin 1912, me këtë datë... Që 1912? Si parë, që ka ndodhë një mamickë? 1912 është 28 nëntori, sot jemi 16 prill. Po, me 28 nëntor, me 28 nëntor ma vonë, Shqipni, flamuri sa në vene, po, ama në Amerikë, me këtë datë, do më thonë prill, një aviatore, femën, e para femën, që ka marrë licencën për pilotim, Harriet Quimby, është e para femën që ka pilotu në për kanalin anglez,
edhe është heroina e parë, si me thonë. Edhe Marigoja ka pas me fluturu, po konë zonë të e që njësë qatë flamur. Po dhe ajo... Si të kështë kry, po tashma se ajo e kryti, këta e la kretë. Edhe aeroplanin se ka pas bashkë në regullë që atë. Ka pas anijën që me krahë ka pas. Jo, po, qashtu dhe. Mos t'him fort lugave. Me 16 prill e kemi edhe Papa Benediktin e 16. Është fjala për Jorge Mario Bergoglio, i lindur në Argentin, nga prindrit italian, cilët kishin migruar në Argentin. Hej, shumë interesant. Ky është papa i parë jo evropian. Papa i parë jo evropian. Vëq farë emre e patë, misë, para më do që këshin tonë italian, Besamir, Vedolio, dhe Tario. Fantazi. Po, nasë po dim. Ta kish pas papa emri Shefqet edhe në i kësha thonë mirë. A bujara, fatasa, i kësha thonë perfekt. Mirsada. Jorgio Bergoglio, po dhe? Qa kemë diçka ma të veçantë për kësaj date? E ma veçantë, deri qëtash është që me këtë doat 16 prill, 1889, ka lind një aktor genial, kompozitor, skenarist, tonat i ka pas, producent, krejt i ka buaj vetë, është Charlie Chaplini. Charlie! Do me thonë njeriu i cili e ka bu krejt botën me kesh, me filmat e ti pa zo, po e ka bu krejt botën me kesh me zo, jo, po me bërtit. I madhi Charlie me filmat pa zo, në boni me kesh me zo. Veçantë është që një me gjithë aktorët në botë mund të themi lirshëm që janë një kopje e zbet e Charlie Chaplinit. I madhë ka qenë. I madhë. Gjek, qa kemi tjetër të ti? Kur gjo, unë qëto si gjithë të u bugati me dhe që si ka Evropa, me sy ka Evropa. A, peta. Menova që bile që tash që këj weekend i mire, pas ke flejte, pas ke flejte, tash mëse ke harru bile Evropën. Jo, qëre, tash për Evropën, po për një kandi pak ma ndryshe, dhe qysh. Si përanash? Tash si përanash, tash kom nis me studiu ma shumë Kosovën, fakte për Kosovën edhe historinë për Kosovën. A dim se, më tha vla jam, kanë arta do shok të mi prej Suedis këto, tha po dojnë me ditë për Kosovën, e ma ndej unë e thash, okej, së disha kur gjë, thash ma mirë të mësoj për venin ta, ma përdin që t'ju galzoj atë nëse... Mirë, se njerë ma pështjellë, thash, qka Kosova, qka Evropa, qka... Mirë, Gjek qëre, e mirë është që, obre, Gjek, nuk mund është me dasht Evropën, edhe me ditë për Evropën, pa e dashtë Kosovën edhe pa ditë për Kosovën. Edhemshme, po e amel. Po mire Klimis. E ma dhe vëkët që kjesë që është e jonja. E jonja. A da thrasim tash një personaj, mësafer, që është i Kosovës. Pelojmë krejt Evropën anej ku është, me Suedi me krejt. Për thrasim mësafirin i cili vjen prej Tugagjinit, është deputet i Kosovës, edhe është fjalla për Rasim Selmanaj. Mama kryetar, Rasim Selmanaj. Urdra, Gjek. Mirë se erdhët. Mirë se gjithëm, falenderoj për ftesën. Unë mendova që se erdhët. Kisha problem në orë, sepse e kom... Komunikacioni është shumë i dendur. Jo, po ishëm dhe një ura në seancë, edhe me thotë vërtetën... Pra, për diri vonë po punoni, a? Po, këtë herë sot dhe një ura në këmë qenë. Dhe normal vazhdojmë lesër në rane ditës. Bolë mirë, po më vjen që po punojnë. I shualla po nëzirë një ndritë diqka. Po pundohëm. Mirë se erdhe kryetar. Mirë se gjithëm. Se po mdo këtë edhe gruja, edhe fëmija, edhe këshia, edhe shok në parlament, krejt kryetar të thojnë. A je deputet, a je kryetar? Jam deputet, po këtë probleme e kom dhe në parlament, sepse disi me qenë se kom qenë pak gjatë atje kryetarën të qanë, ende edhe në kolegë deputet më të rasin kryetar. Kryetar deputet?
deputet tash. Mirë se erdhë dhe njerë. Faleminderit për ftesën mirë së gjitha. Na kemi shprehim ju thonë mysafirëve, një si në shpitane, po mos sil si në shpitane. Ti je i qetë, ti nuk lasdrohesh. Kështu që një është lirë. Para se me fillu bisedën, Micka zakonisht i pyet mysafirët, çka po doni me pi? Kafe, çaj apo ujë? E ju doni me u përgjigj ujë. Atëherë. Unë që është me shëndeshëm. Micka, ta pyes Najsan? A po pres deri sa të vjen ti? Jo, vazhdoni, unë vazhdoni. Po unë nuk flas ashtu si ti mas shpina, çush më vjen? Po. Ti vetë sa folje mas shpine, tu më nuk mos me folje mas shpine. Kryetar bof mirë. Na pas ka ardhur në atlete që po më bën shumë përshtypje. Po edhe unë e kesh të kështu. Qa është ky trend i ri i politikës kështu? E kanë marrë vesh që ma mirë ma bot. Ma let me këto kpucë. Bukur shumë edhe unë i kom ndrusat, i kom marrë pak ma të buta, edhe po eci pak ma shlirë. A vraponi? Jonë me gjaz, me bashkërë ndalë në ngrëmi eci. Veç hesi. Ma herët kam qenë sportash. Kemi angazhime shumë, po normal edhe mosha. Kryetar, një pyetjeve që i kena shkruar se kem një skenar, thot që me profesion je kimist. Po mas pakti me kimi e marr. Me thotë vërtetën, biologji, kimi, po e marrë një kohë, kam punu 10 vite në Rasim, por pjesa tjetër e jetës është thjesht me aktivitete politike, por jo në profesion. Do me thonë se kimia ka të bëj me përzimje kështu të elementeve, e malet ka qenë me përzim politik, se sa nej. Jo, po, me thotë vërtetën për brezin tonë, politika në një farë mënyrë ka qenë, do thosha, imponim, sepse unë në vitet të 10 kur kam fillu me marrë me veprimtari ilegale, në ato organizatet e mahershme ilegale që kanë qenë, në këtë rast organizatet ilegale Shqiponia, që nga ja kohë dhe mënë kam qenë aktiv në politikë dhe gjatë gjithë jetës kam qenë i burgosur dhe i dënuar politikisht 4 herë. Ku mos me u burgos? Në 81, 83, 92, 94. Si shka keni luna amrin? Kështu që në një farë mënyrë politika për neve ka qenë angazhim për shlerimin e Kosovës. Po pse Shqiponia? I keni nguc ata? Si të thush Shqiponia, atë për dijet, veç edhe një flamore dhe... Ja, ashtu ka qenë organizate ilegale, po... Ilegale, mi alone amrin patate, ose diçka që mos mu marrë vesh. Ja, po këta kam pas, nuk kam pas oje që, Gjek. Këta e kam pas O-A-Q. O-A-Q, që i bjen? Organizata antiqeveritare, e asaj kohë është fjalla. Këta nuk im pajtu me regjimin. Kundër regjimit Serbis. Kryetar, po që i kryetar, ose deputet? Deputet. Deputet. 100 herë në burg. Që ba, tash populli thët, as m'ledhe men as një herë. Me thotë vërtetën, fati i rrugës time në përburgje është fati i popullit shqiptar. Me që ata unë jam një nga shumë njerëz të Kosovës që kam vujt në përburgje, kuptohet për një vetëm qëllim që jemi sot lirë. Prita në të qita një penal, prita që po më thu, kër është pyetje qashtja komtarës, më ledhe me në korë. Është e kuptueshme dhe e dishme sepse ne me vedi e kemi njësë rrugën për me që u dhe në fund. Dhe ja që me shumë vujtje, sakrifica, me gjak, sot Kosova është e lirë. A nisët me shkrujt, me u bo poet, në burga, mas burgut, para burgut, a qyrë se... E kom përshtypjen që kretë ata që jo në kom burg, që atë jo lind ideja mu bo shkrimtarë. Me thonë vërtetën, unë kam qenë i pasionu me lezu libra dhe poezije, zhonët rje dhe më në krimtarisë, por kur një jetën time se kam përvu me shkru të zonë poezi. Kështë që për jetë parë kam fillu me shkru poezinë e burgjët të Serbisë. Po e përshkruj momenti se si ka lind ideja me shkru poezi.
Ka qenë data 29 gusht e vitit 1998, isha në një qeli, edhe numër nuk arre, numër 55 në burgun e Nishit dhe një natë, do në gjatë gjithë kohës nuk më zinë të gjumi. Dhe po ashtu, interesant, asaj natë, binë të shi. Dhe thjesht nuk kam tjetë. Në mëngjes, kam përvu me shkru poezinë e parë një natë paqëm dhe fillua me përshkruat pritim të asaj natë. Atë kujtohet, më falë që po të ndërprej, kryetar, atë kujtohet që ajo poezi e parë? Jo, nuk i mojnë manë, por prafërsisht një natë paqëm brëm të natën binë të shi, pastaj pikat e shilë në bila marinë, kështu t'i shka në gjeshëm, por qatë ishte me thonë. Ishte me thonë që kur fillua me lexu, unë thash vetë me vete, kjo mund tjetë një poezi e mirë. Dhe pasaj fillua me shkru kështu më ratë. Në atë kohë fillun pasaj bombardimet e NATO-s, edhe në fakt ato 30 poezit e para i mora dhe i grisa. Sepse se dishim se si do të ndohë puna e jonë. Pasaj me kalimin e kohës në kanë transferu në përbugjet ndryshme të Kosovës, në Mitrovicë Sremit, dhe atje për ju të regoj disa kolegëve të mi në Etasanit, disa të tjerëve që kam shkru poezi në Nish, por i kam humë, sepse i kam ngrisë. Fillova me i përsërit, në morë, me i rishkrus, më isha. Dhe që kam bo? Këm fillu me shkru poezi që shprehja malë për poezit e humbra. Dhe aty pra fillova me shkru poezi dhe normal që nuk e më nalë pasaj gjatë gjithë asaj kohë, dhe së di kom 5 libra me poezi dhe prozë të sa të këmë shkru në burgjët të servisë. Bukur shumë kjo, po, më falë një që dojshë avis me u lidhë, a keni pas lejume me pas letërëve laps më rana, apo qysh? Nish, jo. Në fakt, të atë burgosurit sërbë, që vishin dhe në vishin ushqimin, i pa ta kërku një favor, një fysh që në stilografit, ma pa të thonë. Edhe pasaj, ato pozit që i përmena ma ire, 30 pozit, i këm shkru në gazetat, që ishën atë mbrana, sërbisht, që është të natë formen. Por në Mitrovicë Sremit, pastaj i kemi pas të lejuara, edhe fletë, po edhe stilolapsët. Sepse, në fakt, ishte në shkru atër Maravesha dhe kishim një situatë pak ma të mirë. Inderuar deputat, përvujtjet e juve, na dim krejtë dhe ju jemi shumë mirë njës, përket ato që ju e keni bu për Kosovën. Po dojmë pak këtë pjesën e burgut, ose burgjeve, se këni pas një, këni pas disa me radhë, një diçka të veçantë, se ju aty këni jetu jetë, me gjëse jeni konë burgosën. Një keq kuptim, një loj, një diçka që juve ju ka bu me qesh në ato kona shumë fështira për juve, edhe për familjet e juve, po edhe për këtë popullin shqiptar. Po, ka plot raste, por... Qysh be dhe në burg edhe kesh i ta? Pa tjetër, se aty në mbanë të morali, për ndryshe problem ka qenë. Po të regoj një rast, kur në Mitrovicë Sremit, fillu me dalë me shëtin ato borën e burg, dhe pasaj u takojshim krejsh shqiptarë, do monë që ishim në burg Mitrovicë Sremit, në atë shëtitorë dhe. është një kolegi Joni Ramiz Jasici, dhe tash ka poshtetim me pyta, ka diçka tre, sepse në atë kohë, në një farë mënyre, ishim shumë po informum dhe me da ishim që dikush është informum se që ka pëndohë me neve, a janë gjasat me u liru e kështë mëra. Dhe a i përna thëtë, tha, puna është mirë, ky Ramizi. Tha pse, tha, ku marrë një letër, tha dhe më ka thonë, mos i në gjeni as jatë, as mujtë, po ditë, sepse keni mu liru. Dhe tash na, për thëmë, po së shbrejmë mosme, edhe tash a i me një farë nervoze, po shbrejmë mlef, ndaj atyne që kanë shkru letër, ndaj familje. Tha, po kërë e këshyra datën, tha, kur i shkru letër, tha, pra 6 muje, tha, nga mëtë, tha, të nga rejtë. Mirë, me atë na kemi pas shpresë që ju keni më liru, edhe deshti zotin fondu lirut. Edhe kemi pas shpresë që lirohëm dhe pashtu, në shumicën e kohës e kemi ditë që nuk mund lirohëm, por kemi qenë të pregaditur për një situatë tillë. Autocret? Jo, me thotë vërtetën, s'ki që ka friguash në ato rëthona. Po të njëri tutët që ka me degë, që të vrojnë atë diçka? Në ato rëthona s'ki që ka friguash. Jo. Jo, sepse
Ne ishim në ato kushte dhe thjesht ishim të përgatitur për çfarë do lloj sfide. Pra edhe për vrasje, edhe thjesht me vdek në burg. Mitka e konë burg në herë? Kam qenë vizitor. Vizitor. S'kom pas rasin, edhe pse kretë aktorët kanë qef me shku ka një herë në burg, njerëzit e medjave në përgjithësi kanë qef me provu, po nuk kanë guximin me bo një problem për me mride të burgu. Kështu kanë qef me hi në burg, ani po hi po mos më gusni diqysh, po hi vish për provoj pak. S'kom pas fatin, ose fatin, po thëmë fatin, se njerës ju kanë pas fatin. Ajo me të vërtet ka qenë vujtje sakrific, po ju jeni shembull për ne, generatat e reja që mos me haru këtë... Mos me haru me dasht këtë vend. E kemi obligim, e kemi pas, që thjesht me punu deri në këtë ditë sotit. Do më thonë poezi, po shkrujshe, edhe politika, po e muzika, ndëgjoni? Muzik, kur kam kohë ndëgjoj. Qa ju pëlqen? Jemi sinqert, mas shumë të më pëlqen folklori ande, edhe muzika popullore. Folklori. Por për mu, folklori. A, sonte që të pas kom mitë. Pse bre? Sonte jemi ko gjathel. E kemi një mësafir që nëzaftojmë tash mitë. Po para se me eftu mësafirin, një përbledhe jo t'jam me poezi, është gitar e krisur. Apo? Po. A ki fjallën për një gitar e trend, atë qame? Kresat me ndosh, kretar, na po eftojmë mësafirin ton të kres të qartë, një rocker shumë të fort, Bibi Poqin. Rocker, pa vojsat. Mirë se erdhe Poqi. Mirë se gjeta natën e RTK-s, një emision shumë i qëllum edhe cool. Falënderit, një u cool. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Sonte, pas ka me më tranu prej rokut. Po, për ndryshe, përveç që është politikan, kjo është edhe adhuruse i rock muzikës, pëse me një farë vakti e kam bo një farë enciklopedie të këngëtarëve edhe të rockerave të Kosovës, shqiptarisë në përgjithësi, kështu që bashkë bisedum pak ma herët. Edhe është një adhurusi rock muzikë, sigurisht. Rock muzikës nuk vetë sa tha veç i folklorit. Jo, du ma shumë ti folklorin, por është fjalla për një liber, ju të muzikës, ku i kemi përfri këngëtarët më të njohur, realisht që i kemi këtu në Kosovë, po edhe në Shqipëri. Dhe ka qenë një libër i mirë. Atëherë e kam drejtu gazetën e përjashme Fokus dhe si botus, kryesisht e kemi marrë dhe kemi botu intervistat e këngëtarëve që kanë qenë të botuar në gazetën Fokus. Kryetar ju, kryetar, halapi ju thojna kryetar, deputet i nderuar. Ju edhe me poezi, edhe me proz, edhe me gazetari, kur kemi me jek dorë për politikës? Shumë më rëndë të kompyt. Me nda dhe që të përgjegje, po që të lutë na skena për ty. Relaksona pak. Të shumë të
lutem mos pyet përse nesër nja shpejt vjen. Qeshe të lutem mos kërko kuptim se çka mendoj ti e tim. Ato ditë qale kanon së bashku. Qeshe të lutem mos pyet përse nesër mja shpejt do t'vjen. Qeshe të lutem mos kërko kuptim se çka mendoj ti e tim. Ato ditë qale kanon së bashku. Sospitano Qeshe se do t'jetë bon. Qeshe se do t'jetë bon. Sospitano Kuna muzë të anë nga qeshe. Qeshe se do t'jetë bon. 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 Faleminderit Poqi. Ja, një pa unë. A përshë sa shumë nga ka marrë malli për ty? Faleminderit, po e di. Poqin e pas ka marrë malli me knu. Nadi që po thët, jo mësu me knu lijohet pa ndërprej, shtë që po mdohet një kohën me knu. Që kjo këtë Që kjo mas mirë të të vëda. T'ja bëj një pytje mirë. është shumë pytje shumë eron edhe zdi që ka me mujtë me u përgjigjë. Shtrëngohu. Mitë ka zakonisht të pytë mësafirët kështu. A donë kafe, qaj apo uj, përgjigja jote duhet me s'ken uj. Uj, pra. Normal. Kryetar, kemet me e përgjigje të... Kitara Krisur. Po, edhe një pyetje tjetër që ta bona nuk në dhe përgjigje. Në fakt, ta morë në kohën. Jo, s'prish punë. Kitar e Krisur, libri me poezi, simbolika e kitarës është kitara e Jusuf Gërvallës, ndërsa e Krisur është sepse njerëz që kanë qenë burgë, që janë pajtu me regjimin, që në këtë rast edhe ka shkru poezi, domthonë kanë qenë njerëz
ne i qymë të rebelum ose krygres. Kështu që kjo është ajo simbolika kitare krisur, por jo thyrë, siç. Jo e qartë. As e qartë, as e thyme. Kur jemi të Jusuf Gërvalla, kryetar, ju e keni themelu këtë çmim për poezia, po? Po, çmimin Jusuf Gërvalla në Dëshantë. Po. Ju keni marrë 2 çmime në Shqipëri, në Fierë edhe në Korçë, apo gabova diçka? Jo në Korçë, po në Fierë, po. 2 çmime. Fierë edhe në Berat. Në Berat, 2 çmime. Apo pret me marrë edhe një çmim prej Shqipërisë që tani edhe Kosova më janis më ta dhoni një çmim? Po, së di kjo në Shqipëri, në Fierë, janë qytetarë në deri, ndërsa në Ani qytetar në dere, bëj ka si kur, qytetar në dere, është në titull shumë i madhë, kryetar. Po, ndërsa në Berat kam qeni befasum, ma ka ndotë çmimin e pavarësisë, ajo zona, do më thonë, e Beratit, në vitin 1912, kur është shpallë pavarësia, i kishte pas 7 delegat në nënshkruajtës të pavarësisë. Dhe me qenë se unë jam një nga deputetët në nënshkruajtës të pavarësisë e Kosovës, më kishin zgjedhur mua që krahas tyne, ndonë me nda çmimin e pavarësisë edhe për mua, po kuptuat, për ata ishte post-mortem sepse i pranojnë çmimet e familjet e tyne, që ishin ndikur në nënshkruajtës të pavarësisë në Vlorë. Bukur shumë. Kjo ke një mesazh shumë i qartë. Se di, a publiku nuk po ninç atje prej këto, a pënini bisedën që po ndodh këto? Seriozisht? A po? A, okej. Në e përkom përshtypjen që ju s'ponini. Zonin pak ma lartë, tonin ma lartë është ma mirë. Në C. Në C. Poqi. Po. Poq, emri ju gamet prej Poqit, apo... Po edhe gruja më thyrë Poq tash. Unë e kom ledzu që prej fëminiz, e keni që emër do më thonë që ju gamet Novka. Shkollë fillore, faktikisht, kur ja kom njësë mu marrë me rock muzik, hapat e parë, faktikisht kom qenë klasë 7, kur ja kom njësë mi ra gitarës, në bërë shkollës, natyrisht. Edhe prej ati momentit në kamet edhe njëherë kom rezistu, po so ma shumë që të rezistan, aq ma shumë të thirin. Kështu që metë masanej edhe kryesisht, jo kryesisht po Poqi elektrik. A poq, a ke qenë qelë gjitha? Jo, qelë bashkë, si kom pas dikur që të gata, mu kanë rallu diçka kove të fundit, po për para ato partit që kemi pas në kohë në vitet 80, nuk ka pas diskoteka, kafiqa, ka pas shumë pak, kështu që partit i kina bo në përshpia, në rinia në atë kohë, edhe me dritat kuqe, të kaltërta, gjelbërta, edhe kur e kina pika i birë ka njëherë, jena sarakuq, edhe kina bo dritë si Poqi elektrik, edhe për qaty kam jetë. Apo jeni knaqë ma shumë atëherë? Sigurisht që po. Muj me thonë, tash nesë këto generatat e reja, muj me thonë që ma mirë është tash, po mendoj që në atë kohën tonë ka qenë respekti ma i madhë, sinceriteti ma i madhë, edhe kemi kalu, edhe pse ka qenë kohë vështirë, natyrisht të ditë prej situatës politike, prej si që mojmë menna, gjithë kemi qenë në situata shumë të jashtëzakonshme. Urna? Atë kanë re? Policia? Po. Po qysh. A shumë? Pak, nga i shpullë të këto. Atë qysh ma të shumë të kemi pas probleme, si dhe mos viteve të 90, se unë kom qenë shumë aktiv në atë kohën e Kurrizit në Prishtinë, Bilion, Mitrovice, Peje, në Gjako, po kryesisht në Kurriz, aty në konë 2 policë që jënë silë në Kurriz edhe u duke me marrë leje për me bo muzikë prej policisë, servisë në atë kohë, edhe pse me shim leje, vishë beke policia, bëjke në atë kohë që i theshim në aracia edhe masanej ju teke në i policit, hajde ti këtu, tap një shpullë, edhe qështu. By default, e ka pas. By default, bashkë. Obligative. Po. Zotri Rasimin e kemi idealist dhe kemi besnik të idealit kombëtar. Po mdoket që edhe ty të kemi besnik të rokut. Shqyqër. Jo shqyqër që ashtë vishë për prasja për Pat mirësisht, po. Edhe pse ka qenë shumë kohë e vështirë në atë kohë, sidomos viteve të 90-ta me performu rock muzik, tu nisë pi faktit që në atë kohë papuzia ka qenë, si që dim, 99.9%.
edhe për me punu nuk ke pas kur farë mundësie. Unë edhe pse kom pas mundësi tjera me bu, nashta në atë kohë ja pat nis me lullzu turbo folk kjo, se talavaja muzika. Hajde se po vjen, që për mu është me antivlera dhe kom qenë kondër kësaj muzike gjithë. Natyresht unë në anën tjetër e du muzikën popullore shqiptare shumë, se edhe e vlerësoj, edhe kemi burim pashteshëm të folklorit edhe të muzikës tonë popullore. Kështu që në atë kohë ka fillu ai stadi i prishjes muzikës vlerave tona. Unë nuk kom dasht mu kysë në ato ujrat e turbo folkit, kështu që kom vazhdu me rock muzik, edhe kom jo mundu me mbjetu, edhe naturisht me transmitu rock muzik të... Apo më tregon diçka drejt? Po. Kur kthehesh natën për koncerteve, bja me flajt, a me ndonë, qona nesër t'ja futi të lavas se s'po buhet më? Ja, s'ka bu vakia. Ha? Definitivisht, jo. Si njëherë me menu që ashtone, kësha bo turbo folk. Që nuk e kom programu trunin për me menu turbo folk. Boakia është edhe për shkak se kur jem rrit në frymën e muzikës mirë. Agja më ka mësu mira gitarës, edhe jem mundu mi majt ato vlera. Edhe muzika që ndigju në shpe aty, ka qenë muzikë, për shamë kërëngu popullore shqip. Më kërëngu muzikë pa vlera. Kërëngu rock muzikë, ose jazz, ose pa marë parasysh. Me LP-a në atë kohë, ose me kaseta, se s'kemi pas CD-a në atë kohë. Nëse CD-a pak ma voni. Sot, qa është të ndodhë sot? A kom veç une për shtypjen, apo diçka me rockën s'jon punë të mirë? Po, s'jon punë të mirë, unë tash disa kolegët me do rockera, po thojnë jo kushtet, jo anena, jo knena, unë menoj që është demelia e muzicianëve ose rockerave që s'po punojnë. Se për me popularizu, ose për me arrit një vlerë, du të me punu shumë, du të me inqizu albume, du të me inqizu këngë, du të me bo videoklipe, që mi servu publikut edhe rock muzik. Kështu që në vend se na tash faktikisht mas luftës mu zhvillu rock muzika, nivelin nuk është i knaqshëm. Edhe adin tash besoj që duhet me jap një, sidomos në gjenerata pak ma të vjetra, që mi motivu edhe rinin, me bo rock muzikë, se është një muzikë që për një me ta kënon shpirtin. Po, a ju kënon shpirtin ajo? Edhe unë menoj që në aspektin e rock muzikës është një sen që du të me këndu, nuk du të me recitu. Unë nuk jam kundër rrymave tjera. Qa më me reperat s'po knojna? Jo, reperat po mundohen me knu, po s'po din me knu. Ha? Po mundohen me knu. Dati që knatë zemra, ju mësh. Jo, unë bashkë që të dashta me pytë. Qka me ndonë, do më thonë, kjo është prej kanë vështrimit një rockerit, për momentin që të na në krejtë Kosovë, Shqipni, gjithka, repi, hip-hopi, R&B, që kjo është E po që ata po punojnë shumë. Qka po me ndonë? Ata po punojnë shumë, bravo ju koftë, unë edhe pse unë nuk e ndizoj që atë lojt muzikës, jo që së më pëlqen, po unë dyqysh nuk më do këtë që është. Ama i ka kaplu krejt, po, kështu? Sigurisht, po. A është kjo fazë? A beson që është fazë, si kur që ka qenë roko një kohë që... A na kalën, kjo, na men? Jo, faza është që ata po punojnë shumë, edhe unë e qërë tash në albumin e dytë timin që kom pas sa për fillim, e kom pas një bashkëpunim me ritmin e rrugës. Kemi pas një rock rap sen me Memlin në atë kohë, edhe ka pas sukses t'jash zakonshëm. Po a i ka qenë një mix si Aerosmith dhe Run DMC që kanë pas, kështu që nëse kombinohet mirë, sigurisht që ka rëndësia. S'ka dhe të mirë, reperat të mirë. Ka të mirë, unë e s'po thamë që... Po, unë për vetin nuk e ndigjoj që atë lojë muzikës. Veç pahiri na i kush ku kalo me kera, adin që është na i stan rap, pa që po di, veç... I kom kolegë, i kom shok, i respektoj për punën e tyre, po është një rrëm. Po s'po di me bu muzikë. Po që që ti po Zilu. Adin qysh,
Tash se cili ka stilin e vetë, është edhe faza boakia, po ka rap të mirë, ka hip-hop kvalitativ, që dim edhe na, sidomos rapi edhe hip-hopi si kulturë që zhvillu ma shumë të në Kosovë, ka pas edhe reakcion të mirë edhe në Shqipni, edhe ajo është mirë se bashkëpunojmë shqiptarët me zveti, qëllimi i se cilit prej neve është që me kohën sa më afër njëri tjetrit. Jemi live, bendin e kemi gati, nashta mënu me provu diçka, unë kam qef që shtu të ka një herë pas skenar me punu. Zotri Rasim, ju jeni adhuru si folklorit. Në më thonë, po flasim për një folklor të pastër, apo? A je gati, mja thonë kongës? O, zdi me këtu. Peshe e du shumë, po me rubrike, po me këndu zdi. A zdi me këndu? Jo përkes. A një repovat? Se o shumë alet, e din tekstin edhe i thu fjallë. Së të nguzim në këtë pikë, se bashkë kesh derta me lidhë, se edhe po që tha që ka respekt edhe kanë dëgju muzikë të pastër popullore dhe në atë rast po e futi edhe folklorin e pastër, edhe këshë mujtë me nëzirë nështë ta një rock folk. Po rock folk unë e kom pas edhe në album kangën e grupit MAK, ndjerit Hakim Isini, cili u vra nga forcat sërbe në Mitrovic, që natyrisht ka qenë edhe një model i grupeve pas viteve 70-ta, 80-ta, që oaz e rock'n'rollit në atë kohë ka qenë Mitrovica, unë e kom pas nderin me këndu kangën Më e mirat e pojata, edhe bashkë në atë kohë kërë kom iqizu albumin, nuk e kom pas plan me këndu këtë kangë, për Gjedet Gashi, si ish antari i grupit MAK, ka insistu që unë me kënu kangën Më e mirat e pojata, e që kom një vetëm shumë të privilegjum, edhe ka qenë një kangë që ka arrit sukses dyfisht, do me thonë edhe në vitet e 70-ta, kërë e incizu, si original, si kangë originale, edhe përpunimin që e kom bohën në vitin 2000. A më nuk në ndodhë thash me pas në i kangë të rejt, diqka në gjajshme? Sa jo ka qenë është një kangë që alo këndohet edhe është gjithmonë hit. Usarë që e këndojnë për shamun publik, krejt publiku e këndojnë. Këndojnë bashkë. Ato e ke vrejtë edhe ti në Mitrovic, po sigurisht. Është e pavdekshme. Edhe unë kom respekt se ata e një ndër pionerët e rock'n'rollit shqiptar. Hade, poq, direkt thuja dhe një kongës, e pasaj këthejmë bisedës edhe në zotri Rasimin. Edhe një plake jam, ja tha desa ma bëj ke bukën. Qish ma herë. A ke qitë në tizë. Son të qyteti, shiu do t'filloj, kërkoj shikimin të mërsi, qifte trungën s'kalojnë, më marin për të marë, kjo natë më kujton gëzimin dhe dashurin. Qasën nuk e shekuj, nata më është e gjatë pa ty, famirin ma morën arat, e ëndras mi morën ti. Lartë pjenerat, parti pluri dhe qurve tua, ti shko me parë për t'i vid, jeton të liku në mua. Son të qytet
t'filloj Kërkoj shikimin të vërsi Qifte trunës kalore më marrin për të marrë Kjo natë më kujton gëzimin dhe dashurin Qase nuk e shekuj Nata më është e gjatë pa ty Famirin më morën agratë E agratë mi morën ti Lartë pjenerat Bati plurin e qunë me tua Ti shkove por për t'i mirë E tonë t'jelli punë mua Ti jetë të ilusionë E asë më shumë Ti jetë dhe që më mundone Atë kujtoj e mon Ti jetë të ilusionë E asë më shumë Ti jetë dhe që më mundone Atë kujtoj e mon Dhe asë më shumë Ti jetë dhe që më mundoni Atë kujtoj e mon Ti jetë të një ilusioni Dhe asë më shumë Ti jetë dhe që më mundoni Atë kujtoj e mon Faleminderit shumë. Faleminderit Poqi. Shumë faleminderit. Ta shamore dorën shumë më shpejt ke. Veç edhe Umsova. në momentin e fundit për në me e bon edhe Poqin. Po. S'po muj mik. Apo ju shkrujnë në telefon se përshoj që përmani telefonin ofër, apo ju shkrujnë? Jo, s'po i përcjelli. E dim që në përgjithësi jeni shumë i afërt me qytetarët, kështu edhe në Facebook keni shumë ndjekës. Kështu për mi, sa mis, 50.000? Nuk e di sa ndjekës i keni kryetar? 54.000. 54.000? Ndjekës në Facebook. Ndjekës në Facebook. O, këta e më rritë, Apo bindemi mick që politikanët janë më të famshëm se na se artistat? A jemi krejt pajtimit në këtë pikë? Jo, Më të famshëm janë politikanë se artistat. Jo, shumë... Veç të na ndodhë, jo në botë. Jo, të na qëllimi në artisti është me më rritë gjysmën e famës një politikanë. Nështë 6.000, po, s'ta marrë. Gjysë për gjysë. Ju shkoni edhe në për dasma të qytetarëve të venit juj, apo edhe në për... Jeni shumë i lidhur, ndo më thonë, me qytetarët? Por, realisht, sa kom qenë 8 vite kryetar në veçanë, po thuj se kom qenë çdo kun, edhe në dasma, por është karakteristikë që unë, po thuj se 99% raste ku marrë pjesë edhe në ngushëllime edhe në për varrime, pastaj në ndërrim të dëshmuarve dhe gjithmonë thjesht ku ka qenë qytetari mundu me qenë bashkë me te, po
Bitë gjitha jë mundu me i shërby ati vendi dhe ati popët të asaj pjesë që atë kohë sa kom qenë kryetar. Që është e mundë, zonë, jo, seriosisht po që ditë na, që keni arrit me i përcjell krejt. Jo, ati që është e mundshme. Vullneti... Pyte sot qëfar dite ka pasë, sa ka fillu ditën? Shumë po vjen mirë, seriosisht. Nëse veç jonë kështu krejt politikantë, atëherë na kemi me mbri shumë. Jo krejt njësë janë, dhe jo vetëm politikanë, po gjithë njerës, se cili ka ato veçoritë e veta. Por me gjithate, unë mendoj se vullneti dhe përkushtimi ka bo që unë me mbrit gjitha këtu, për ndryshe vështirë ka qenë. Qështë e keni njës ditën sot, se Micka po donë me tha, me të pytë? Qështë e keni njës ditën sot dhe qështë e keni përfundu? Me qëfar aktivitete? Po, unë kam qenë një preokupu me seancën, në fakt, sepse është një seancë që ka me gjatë 3-4 ditë, sepse janë 27 pika, por njëtën kohë, sot për mua, për atë pjesë ati po dhe për këtë Kosovën, kanë qenë një ngjarje historike, sepse është përjetori i vrasjes së heroit Shkelzen Haradinaj, bashkë me kolegët, me luftarët të tjerë, Fatmir Nimanaj, heroj dëshmor Luan Nimanaj, Asim Alilaj dhe Enver Haradinaj. Dhe thjesht unë përveç që kom pas obligim me ndëru dëshmorët, për mu ka qenë për te kësaj edhe një obligim familjar, sepse një nga ta që kanë met në betejën e Maznikut, është djali i motrës time, pra Luan Nimane, kështu që detyrimisht, po them kështu, kam pas obligim me qenë sot në atë ndërrim atje. Dhe pastaj nga ai aktivitet jem këty në seancë. Pas seancës, ishit keq me shëndet, këto në tha privatisht, edhe me gjithatë, gjete fuqi edhe erdhe. Kishim, por ta kom do fjallën edhe unë edhe në mision. Faleminderit shumë. Na vërtet e shumë. Zotri Rasimi nuk ka qenë afërt me qytetarët dhe me njerëzit veç gjatë kohës sa ka shërby si kryetar komune ose tash si deputet, po këtu e kam një poezi, kisha pas qef 2 rreshta, 3 rreshta, mi lexu. Jo, valla komplet, Mick. Është e vitit 2000, është me 20 shkurt vitit 2000, e shkrume në Mitrovicën e Sremit, ja kushton pikrisht herojit Shkelzen Haradinaj. Thot, i urt, i heshtur, në thjeshtësi i burëdruar, respekti sinqert për njeriun ton. Ti trim si pa gjumë, me zjarë në gji, ideal që likosur i liris. Zemër shkëmbi i bjeshkëve Shkelzenit, gjak ndritur i shenjtës liri. Qyshe kujtan atë ditë? Shqo, ne në atë kohë nuk kem pas gazeta ose informacion, por informacioni parë është pak i qytetshëm, ndoshta për ju dhe i pa besueshëm, se si kemi mbri me di se kush është vrarë në luftë. Kur ne bishin paketat familja, qëllimisht i mbështjellshin me gazeta që u botoheshin këtu, edhe thjesht me artikuj caktum. Dhe një nga ato gazeta, kur janë mbështjell ato, domethënë, që sendet që në fakt ne kanë pru ushqimore, e ku mësu se kush janë të vramë në fshatin tim pranë në Goxhan, këtë rast edhe për herojin Shkelzen Haradinaj, dhe ky është ai momenti kur e kom marrë dhe e kom shkruar një poezi për Shkelzen Haradinaj. Është heroj sot, po më të vërtet si njëri edhe si luftar është i papërsërishëm. Shkelzen Haradinaj është thjesht një luftar që s'mund kur me u përsërit në historinë e shqiptare, as karakteri i tij. Unë e kom njoft, sepse jam nga Pajsha, nga Goxhani dhe kam normal shumë kujtime të mira, por ajo që më lidh jashtëzakonisht shumë është koha kur UÇK-ja po delte domthonë jo haptazi, por në kohën kur ka qenë ilegale. Dhe ja pjesa e dytë e poezisë është një letër që të kësaj. Për herë të parë po mbjen me thonë diçka në këtë drejtim publikisht,
Por bëhet fjalë për një letër që unë në atë kohë kom nënshkru për herojin tash Luan Haradinaj, i cili ishte në Tiranë. Por që babai i shkallëzimit Ilmi Haradinaj ma kishte kërku që unë t'ja nënshkruj atë letër. Po të vërtet ka qenë rrezik sepse po të zbuloj, pasojat ka qenë jashtëzakonisht të mëdha dhe shkallëzimi Haradinaj ka ardhur prej Glogjanit në Deçan kom, dhe unë ja kom dorëzu letrën dorë, por du ta përmend edhe një fakt, sepse kishim frikë i vetëmi njëri në atë kohë që dinte me shkru, e që ishim bashkë në aktivitet ka qenë Fitnete Ramosaj, e cila ka shkru letrën, në fakt e ka daktilor këfu, unë e kam në shkru dhe ja kom thonë shkallëzim, kujtuat se sot. Dhe i thash shkallëzim, kujdes me bu me unëzon kjo letër, është rrezik. Më ka thonë, tha, kjo punë diq, ndërtok është kjo letër dhe kur mo... A më të pyjtë që ka shur në atë letër ajo, se jemi shumë kërreshtar? Ajo letër është dikun në Tiranë dhe s'du më thoma shumë. Në regull. Një amanet i krim. Po që shumë është interesant, me hi në Wikipedia me kërku për ty, prej titujve të kangve, del një poezi shumë e mirë. Një albumit, apo vështë të një albumit? Po, një albumit. Ja mund me poezi time me shëndru në kongë. Prit se aty të poezia... Me qefin më të madhë. Mësë më bëni pazar ju e na mësë me marrë tjetë. Jo, na pazar në këna papare, se... Jo, nëse ju... Dëtë, për poezi papare aty. Edhe unë muzikën. E ju e bëni muzikën papare? Jo. A, flasën. Kanë herë. Nëse këtë buhet papare, edhe një gjeki pëllu në spot papare. U krya, pëse u boka nga tekstit që, muzika, spoti... Që tu pa mrapa po thot që a i ka me gjiru. Edhe kjo papare, garant. Edhe gjeki, Mira, a ati gjeki? pënderëm një super hit. Më ka po përshtypje kjo renditje, edhe thot, qeshu papilon. Babilon. Babilon, po. Ti je vetëm një iluzion. Moje mira të pojata mendoj për ty. Diku pra shtëpisime këndo me ne. Zdua të besoj, po e ti për vjetër, edhe një natë si kjo. Po, afishe tash buë edhe një tekst. Du një tekst i ri. Po këto janë disa teksteve prej albumeve të mija, që dikush i ka shkruajtur në Wikipedia, unë nuk i kam shkruajtur ato, po në mesën e disa këngëve që janë më të ndëgjuara, ty janë nis prej Ti vetëm një iluzion që ka rincizimi i parë ka qenë radio televizionin e Prishtinës 1987, masane e kom rincizu në vitin 2000, që ka arrit sukses edhe në kohën mas luftës, po tekstet kryesisht janë shkruajtur edhe prej meje, edhe prej shokut tim të ndjer, Uran Bajrami, i cili ka pësu fatkeqësi komunikacionin në vitin 1989, edhe disa shokët me që shkruajnë, si Agron Shala, për shembull, që ka qenë krye redaktori i Zërit në atë kohë, edhe ai ka shkruar disa tekste. Drejtori i Teatrit Dodona. Po, edhe drejtori i Teatrit Dodona, edhe ai është një mik i imi shumë i afërt, i cili ka afinitet për me shkruajt tekste, edhe ai ka shkruajt në tekste për album. Faktikisht albumin e 5 që kom publiku para 2 vjetëve, shumica teksteve është shkruar prej Agron Shalës edhe prej meje. Për ndryshë unë muzikën, kryesisht komponimet i kom bo vetë, natyresht me Musafir që kom po special një ndërta është edhe Nardi që ka qenë Musafir special, si gitarist, mas nej Menan Kiseri, grupit Menkis, Valon Gashi, pastaj ka qenë edhe një gitarist, unë gjithë kom pas tendenca që mi promovu edhe talent të ri, ka qenë edhe djali basistit të grupit me cilin unë performoj me Armadillo Blues Bandin. Djali Shkëzenit është një djali shumë i ri, edhe ai ka qenë Musafir special në albumin tim, me qëllim që mi promovu vlerat e rock muzikës edhe mi popularizu edhe mi motivu të rinjt shqiptarë, përgjithësi. Edhe dusha me të pyta është për rockun jashtë Kosovës. E di grupet e juja cilat ju pëlqenjë, tash a ka në rock grup të ri që... Paj, ka, jo është një band, unë pak kom qef edhe me ngu pak muzik, pak matron, rock matron. është edhe Rammstein, për shumë një band gjerman, që është një band shumë i mirë. Shumë i mirë me shumë i ranë.
Po, për ndryshe është edhe The Muse, një band anglez, band alternativ, edhe pak ma i hard rock, edhe më pëlqenj Coldplay, natyrisht U2, edhe këto që janë edhe Rolling Stones, natyrisht, se me qatë muzikë edhe jemi rrit, Led Zeppelin, e tjera, ka shumë. E kjo që është që koha neve po në bërën, realisht veç e kemi kry minutajën tonë. Sigurisht Gjeki, kom ju thonë diqka? Qa kom ju thonë, jo, s'pata kur gja me thonë, veç po më dimët po, a që u kry shpejt. Po, shumë shpejt. Ka një mesazh ose... SMS-a, mesazh. Jo, një rock mesazh. Rock mesazh. Une kom e përdori një moto, një fjallë që më pëlqen mu edhe i drejtohet rinis shqiptarën përgjithësi, nga një rock muzikë se keni me jetu shumë gjatë. Nga një rock se jeton një shumë gjatë. Në përgjithësi rock i ratë, sështë që ka najfar historie shumë të mirë këto po? Në varet. Dhe që si shpejt shkojnë. Do kanë shku, tash pak ma dale. Për para viteve 70-a, Elvis Presley, Jim Morrisoni... Po në 70-at kërkush së konë mirë më duket. Po, kretin konë trans. Trans, jo konë. Jimi Hendrixi. Zotëri Rasim, ju në jep një 2 mesazha. Nuk po të bojna pa drejt. Një rock edhe një folklor. Po, njëri mesazh në të kundërtën tash, meri sa ma pak me politikë që jetoni ma mirë dhe... Një politika po thosë sa ma pak me politikë. Që t'jetoni ma mirë. Edhe një mesazh poetik. Mesazh poetik? Në kënë zonë të pa përgatitun, mesazh poetik. Edhe vonta. Vesh lexoni thuj. Po, përësia ime do të ishte që të rikthejet libri sa ma shumë, sepse tash nuk o shumë trend me lexu. Unë mendoj se duhet më rikthyja e kohë që të rritan për vështira të lexojnë edhe librin në përgjithësi, sepse përbara gjeneratët tonë kemi lexuar ma shumë. Mendoj se tash shumë ma pak aplikohet leximi i librit në përgjithësi. Dëshiroja që të kthehet ky trend. Në mira mund shumë. Edhe unë mendoj se apo. Atëherë, Gjek... Unë ju falenderoj shumë që i shleconte me ne zoti Selmanaj. Falemderit shumë, po që edhe që knove edhe ka marrë malli shumë ju në të gju. Falemderit shumë. Atëherë, s'po di cila kamerë është më shku në stash. Tufa, a jem të te? Falemderit. Natën e mirë edhe shihemi nesër, është shumë shpejt e bjen nesër me u pa. Po falemderit Adelina edhe Erblinit që më kanë regullu, se s'bon pa i përmen, studio Vallum. Edhe po du mi përshëndet shoqet e mia që kanë shku pa mu kret në Turqi. Ato e din kush janë, e unë po punoj këto. Natën e mirë. Atëherë, natën e mirë edhe prej me, duke i falënderuar musafirët që kemi sonte, duke i falënderuar studentat e kolegjit AB, bendin ton, shihemi nesër mbrëma. Natën e mirë.